Dhoma më e fundit e kësaj klinike është dhoma septike. Kjo hapsir në kirurgjin të Rakale, që ka 4 shtretër, është për pacientët që duhet të izolohen këtu për shkak të infekcioneve, të shkaktuara nga bakterie të ndryshme. Po janë kryesisht infekcionet që vijnë prej emergjencës ose prej transfer prej kryesisht prej spitalit të mushkërive. Faktikisht bëhet fjalë për empiemën e pleurës dhe na këta pacient i kena në farë mënyrë i kemi ndasje të veçantë për shkak se është rreziku potencial që të infektohen edhe pacientët që janë shtruar në spital. E si do qoftë, kjo dhomë nuk është asnjëherë pa pacient, si që ka dy aktualisht. Pashmangshëm, telashet me të tilla raste janë edhe me familjarët. Po problemin e kemi me familjarët që i shfryshojnë pacientët, që ata janë pa kujdeshëm, edhe pse për kundrës masave që ne kemi marrë, ju kemi dhënë ato masat mbrojtëse. Por një hapsirë ngjashme që ndan pacientët me infeksione, me ata që nuk kanë, mungon në disa klinika, madje edhe në atë anestezionit me mjekim intenziv. Kjo u evidentua edhe në një raport të brendshëm nga ekipi për kontroll dhe parandalim të infeksioneve spitalore në QKUK për vitin 2022. Aty thuhet se shkalla e infeksionit veç në këtë klinik është 42.61%, derisa sqarohet se këtë shifër e rritën rastet e pranuara me gjendje septike prej 8.8%. Kjo klinik pasohet me atë neonatologjisë tek foshnjat në kujdesin intenziv me 18.95%, ndërkohë që kirurgjia plastike ka 43 raste, ginekologjia 13, ortopedia 8 dhe nefrologjia 5. Këto shifra janë nxjerrë nga rastet që janë konfirmuar me mostra mikrobiologike. Megjithatë, në raport përmendet se ka klinika që s'kan dhënë raport fare, në mesin e tyre edhe ajo infektive. Në total, ky raport ka gjetur mbi 600 raste në QKUK me infekcione brenda spitalore. Ekipi për kontroll dhe parandalim të infekcioneve spitalore në mesin e shumë faktorve për këtë gjendje ka theksuar mungesën e shamponit, letrave higjienike, mungesën e infermierve, mbajtja e thonjve të zgjatur artificial dhe aksesorve nga një pjesë e stafit, si dhe mungesa e uniformave dhe të ngjashme.